Përshëndetje miqtë e mi, erdhi edhe shtuna dhe sërish takohemi ne në kuzhina jo. Kjo ëmbëlsirë është me hurma, kështu që vazhdojna me punë. Mirë, me këto dy kuti, mjaftu shumë janë për 4-5 veta, apo? Po, ma shumë se 4-5 veta. Pra, pasi që ja larguam thelbenjet, tani i vendosim këto dhe fillojna me procedurën e dytë që është blurja. Pastaj ja largojna pjesën e bardhë të gjithën. Susami në fund apo në fund ke? Është krejt në fund. Pa. Edhe tani është e kaq. Doli një tort super e bukur për më u pa. Unë dua ta provoj para se të futet në frigorifer, se kam frikë që ganja nuk ma jep pasaj për ta provuar. Kështu që do ta shoh se çfarë shije ka. Të shkrihet në gojë.